بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لازني تندروار يمي تليبري اي شيخ محمد جبل زينوس جروب يشبتوار دي بالا انديك موار كمي اريتور تك تك تامات سيلات يان شكاشة شن دوذن كتو فاتكتسي دي سي مونتي لارغويم دي مثون كتو فاتكتسي apo se shumica shumica e njerëzve apo shumica muslimanëve apo shumica thirrësve i akuzojnë të tjerët a realisht problemin e kemi na të na të vet na apo kupton. Pju tregoj para 2-3 ditë që ke Sheikh Meshuri, edhe inshallah video do të postohet ose sonte ose nesër, thot që derën e komun e afër, thot sepse Allah subhanahu wa taala thot shpëtimi apo është shumë afër. E si është shpëtimi, thot afër për derisa na nuk peshojmë shpëtimin, thot apo kupton. Thot po, thot unë e kom derën afër. Mirë, po thot i hypi thot aeroplanet edhe shkoj atje, thot shkoj. A më thonë ti nuk përshkan të dera. Ti e vetë sebep që nuk po arrihet fitoria. Ti e sebep që po larguash nga fitoria. Nga afërsia që e kia. Po, për atë arsye me grupe, me lëvizje, me revolucione, me partit në ndryshme, pëse s'po vjen shpëtimi? Shikone për shumë Palestinë sa vjetë luftajnë. Nuk po vjen shpëtimi. Dhe më thonë problemi është të na, po. Problemi, Allahu Azza wa Jall tek muslimant e ka qujt problem, apo tek muslimant ju ka dhon argument muslimanve që ata kanë qenë sebepi që nuk kanë fitun në betej. Luftën e Uhudit, luftën e Bedrit fitun, apo, ndërsa luftën e Uhudit nuk fitun. Pse nuk fitun? Vetëm një urdhër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk u qu në vend edhe nuk fitun. Vesh pse i tha shigjetor që tu kanë menajt. Ata qka, momentin kur e pon kinë se po fitojmë na, apo qëfar u bë? Ilshun ato pozicionet. Si ilshun pozicionet, ata bënë strategji tjetër veç i dulën mropa. Pse ilshun pozicionet, shkaku i plaçkës e luftës, me marë plaçkat e luftës. E harun urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe humbën. Apo? Humbën. Edhe pse të vrarit e muslimanve janë shahida, insha Allah, dërsa të vrarit e tyre janë gjenem. Thotë Allah subhanahu wa taala, këtë mas ndëshkuese e bërin nga se Allah nuk ishte ndryshues i një begatie të cilën ai ja ka dhuruar një populli derisa ta ndryshojnë ai vetë në vetvete. Allahu Azza wa Jall, nëse ta ka dhënë një begati, nuk e heq vllazni prej atij populli atë begatin derisa ti nuk ndryshon. Nëse ti ndryshon në të keqe, Allahu Azza wa Jall ta heq të mirën. Ta heq të mirën, ta sjell të keqen. Nëse ti nuk praktikon sunet, vendin e synetit çat zbrastin çka futet bidati futet sepse duhet më mushë zbrastis ajo zbrastir diçysh. Për atë arsye pika kryesore është tek vet ne apo pastaj thot çfarë do e keqe që mund t'ju godas ajo është pasojë e veprave tuaja e për më shumë të tjera ai ju fal. Domethënë nëse ju vjen një belo vllazni çdo herë gjene problemin te vetja juaj. Shej Suleiman ar-Ruheili hafidhullahu ta'ala, e jep një definicion shumë të mirë. Thot, ti vloje, kur ta shen një vlo që ka probleme, ka bela, me ndo mirë për to dhe thuj, pedoj ka Allah subhanahu wa ta'ala, sa i posprovot shumë. Pedoj ka Allah subhanahu wa ta'ala. Se ti nuk e din. Se nëse e marim definicionin mënyrë përgjithme edhe me thonë, që që kjo pas ka bela, është njeri keq, i bika që pejgamber të Allah të jenë njerës të këqi. Se kanë pas bela matë mdhaja, po? Se kretë njerëzit kanë pas. Muhammedit alisatu salam i ka vdik edhe nona dhe baba, ka meti jetim. Pastaj, natë problemet më të mdhaj dhe gruja vdic që ka qenë shumë e ofërt me Muhammedin alisatu salam që i ka ndihmu edhe ajo vdic. Viti piklimit, apo? Viti piklimit është pikluar Muhammedin alisatu salam. A me thonë që Muhammedin alisatu salam është njëri keq? Hasha, Allah në rujt. Për atë arsye, si definicion me kuptu që kur ta shihni një vla që ka probleme, edhe është i kapë në rukët Allah të zëvegjel, atër me ndoni mirë për ta. Po ti, në vetën tënde, për me eduku vetën tënde, nalu edhe qite gishtin kryë dhe thuj. Ku bona i gabimune? Pse Allah të zëvegjel po më sprovan? Po, mirë po, edhe nëse të sprovan, kjo është në të mirën tënde, se po të fshirë më katët. A ka thonë Muhamedi a.s. për umetin tim nuk ka dënim në botën tjetër. Dënimi në këtë botë qka është? Me smundje, me tërmete, me të lëvarsene. Më thonë, thjesht për me pastru këtë umet në këtë botë.
Andaj bile sahabët e pejgamberit alayhisalatu wassalam kur nuk janë smu një kohë gjatë kanë dyshu një imanin e vetë. Sheje banorëve të gjenitit është dhimja kokës shpesh. Më thonë kanë pas qef me një aspekt në herë mu sprovu që mjë falë më katët, por jo me kërku sprovën, apo, sëpse kjo nuk lejot. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, për shkak të veprave të këqia, të njerëzve janë shfaqur në tokë, në ditë, zeza, belathot, skamje, katastrofa, humbje bereqetit e për ta përjetuar atë një pjesë të asaj të keqe që e bën ashtu që të tërhiqen. Po qysh me kuptu vllazni tash dënimin prej sprovës? Kemi trajtu nga ma herët një ders, të bazat e sunetit më dohët i Imam Ahmedit, se tash në fazën e parë, si bela, ajo nuk dihet a është sprovë o dënim për ty, se e njëjtë është, apo? Për shembull, Allah Azawajal ta merë fëmin. A është dënim o sprovë, tash? A dhe çfarë thonë lemoja? Pas sprovës, nëse ti ke qëndruar i fuqishëm, në finë Allah subhanahu wa ta'ala, ke bo sobër për ty o sprovë dhe ngritje gradash. Ndërsa, nëse pas sprovës ke thonë o Allah, që ambona, bre? A veç mu më gjeta, që shtu thëjnë? Kjo është dënim për ty. Se ti po bjen kufër. Andaj duhet me pas kujdes në këtë pikë. Allah sjellë si shembull një fshat që ishte i sigurt edhe i qetë. I sigurt, i qetë, pe bëjnë i badetin që shduhet. Unë e për ndërlidi me vendin tonë. Elhamdëlillah, po flasë në aspektin e përgjysëm kemi qëtësi. Që po të qënë shejtoni me bo veprat pa matura. Erë shehi për atjetë mënyrën matë mirë, e organizum kërkur s'pët përzijet. Pse s'pe bënë davetin qysh e lypë menegjës se lefi? Pse po fletë kunder pushtetarve? Pse po fletë kunder mulukve, mbretve që thasheju? Pse po bën revolucione? Pse po qosh në protesta? Pse po mirësh me politikë? Vetë thashiu tha, ata të cilët mirën me politikë, as politikën, as finë nuk e mësajnë. Tërkohën mirën me politikë, humbin nga politika, po e humbin edhe finë, edhe marrën e diturisë fetare. Sepse tha, ka politikë që është e jashtme, edhe ka politikë që është e brendshme. E që kjo ti që peshe, është vetëm jashtë. Nuk jetu e di qka o të uzim rana. Atër ti e humës, se nuk e din. Shumë bukur e së qaraj. Tërkohën ti mirësh me analiza, qka boni filon mbreti, qka boni filon kryetari, qfar bon politikant, a lidhen alianca nuk lidhen, a u bo koalicion a su bo, lodhësh duku marrë me politik, e losh mësimin e akidës dhe të uhidit apo fikut të gjitha gjërave, edhe në fund mesish me asë njonën. Asë me fe e asë me politikë. Kur gjë heqë, andaj kapu pas fesë Allah së banë t'ala, që kjo është shpëtimi me lejnë Allah të zëvëgjen. Këto ajete nga të regojnë urcin dhe drecin Allah së banë t'ala, që nuk zbret ndo një sprov belam bindo një popull, vetëm se ata është shkak i mëkateve të tyre dhe kundështimi të tyre. Si që korë në hadithet pejgamberit alayhisalatu wassalam, e nëllë Allah zëvëgjen shiun, mos kish pas vlazni, kaf, shpes, Allah zëvëgjen kish me nëllë kretë shiun. Si shkak që njerëzit bëjnë mëkate njerëzit. Pastaj thot, Kurani famlart përmend gjendjen e mushrikve dhe lutjet e tyre drejtuar vetëm Allahut në çastet e fatkeqësive, është çudi. Mushrikët e Mekës vllazni në vështësitë më të mëdha ju kanë lut Allahut Azza wa Xal. Mushrikët e sotshëm në vështësitë më të mëdha shkon një lutën varreve. Tyrbeve i lutën. O filon baba, filon evliaf, o filon shë. Më thonë, paramendone qëfar gjendje ka rënë shëshia muslimane. Thot, i dhujtarët e din për Allahun, pse kur hipin në anije dhe ju këputët lidhja në tokë me ata idhujt e tyre, i lutën sincerisht Allahut e kur i shpëton ata në tokë, që po ata të njëjtit prapi lutën idhujve. Që aty njëherë thonë, bile, thëjke një hush, thëjke, kur të hyp në aeroplan, se cili njeri nuk ka mu ateista. A po këpëtan, s'ka mu ateista. Në momenti kur janë njës turbulenca, vështë atë, o, zëtë. Ka talë bra, pas ka zëtë të asha, se s'ka ku mu kopë tjetër kur mu. Që tu e shë, shtyllën kryesore të mbrojtës, apo. Sot, shumica muslimanve, edhe kur bje në gjendet të vështiri, drejtojnë të tjerva, edhe thojnë, o, Resul Allah, o Gjejlan, o Rifai, o Mergani, o Bedewi, o Shehi Arabve, e tjerë, të gjitha këtë e në shirkë në Allah subhanahu wa ta'ala, edhe bësh sebeb që ti mu dënua dhe mos marrë shpëtimi.
mos më ardhë, thot, shpëtimi. Muslimanët u habitën prej humbjes së tyre në luftën e Uhudit. Pse humbën luftën e Uhudit? E tham, për shkak të një urdhit të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Sa urdhë në vllazni na nuk pi çëm vend të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Sa urdhë? Plot. Me dhjetra, qindra urdhra. Shumë mirë na jemi, çysh duhet më kon. Shumë mirë jemi. Vet pasus të synetit e lërëm o të tjerët, apo këta. Pasus të synetit e lërëm o të tjerët. E në kohën e luftës Uhudit, vetëm një urdhër nuk e qunë vend edhe hupën betejen. Edhe pse shkojnë gjennet ata me lena Allah, subhanahu wa ta'ala. Thuaj, ajo është nga vetë ju, thotë Allah, zë vëgjel. Gjithashtu në betejen e Hunenit, kur thanë disa muslimant, nuk mund të na fiton pakica. Në betejen e Bedrit, vllazni, Të trija betejat kemi mësime që mujnë me nëzjarë. Betejën e Bedrit ishin përmi 300. Mushrikët ishin 1000, apo? Edhe kishin bështetjen në Allahun subhanahu wa ta'ala, apo? Sa që me lajket zbritën, Gjibrili zbriti, apo? Edhe fitun. Në Hud, një urdhër nuk fitun. Në Hunen, pakic kohën ta. Pakic, na i mujmë këta. Mbështetu në Allahun azza wa jalla. Se silët meselja, ndoshta është pakica ta, mirë po, ka një strategji që ty të mund. Edhe kështu, ndodhja, po nuk do të na fiton pakica, humbën luftën dhe për këtë shkak Allah subhanahu wa ta'ala thot, edhe në ditën e Hunenit, kur juve ju mahnit numri juaj i madh, i cili nuk ju vlejti asgjë. Nuk ju ka vlejt asgjë, suratut Taube, ajeti 25. Omeri radiallahu anhu, i shkroi letër komandantit të tij në Irak. Sadi, duke i thënë, mos thuani se armiku jon është më i keq se ne dhe për këtë shkak nuk mund të na fitoj. Mos thoni kështu. Po mbështetje Allahut subhanahu wa taala. Ai mund të jetë i keq. Nëse ti nuk e ke mbështetjen e Allahut subhanahu wa taala, nëse nuk e ke fuqinë kundrejt tyre, ti ke me hup. Më thon çdo herë duhet me pas mbështetjen e Allahut subhanahu wa taala. Tash do dalim tek tema kremtimi i mevlidit. Se i ka përzi kjo disa temat të rëndësishme që janë, në liber, edhe dy faqe i kemi për kremtimin e mevludit edhe i krymin, insha Allahu Teala. Ajo që ndodhë në të shumëtën e mevludëve, nuk mund të kalon, po u bërë ndonjë vepër e papëlqyer, ose vepër që kundështot nga shëriati. Pilën shumicën e rosteve, botë dhe shirkë në Allahun subhanahu teala, sepse i drejtonë dikuj tjetër për posë Allahun subhanahu teala. Mevlud, lutët pejgamberi, a.s. Thotë, o Resulallah, ndihmë e shpëtim. Prej pejgamberit, a.s. Në ty, o Resulallah, mbështetemi. Këto ishini të poezit, vëllazni. Të poezit të mevlytit që citohen gjatë mevlytit, apo? Ndërsa tek Muhamedi, a.s. vetëm një fjalë që e tha dhe, Muhamedi, a.s. për njeri këshillaj. Qëfar donë Allah dhe pejgamberit tha dhe, mësëm, dhe më thonë, mësëm bën shok me Allahun subhanahu wa ta'ala, po thua e qëfar donë Allah, vetëm transmitimi tjetër thotë, pastaj Muhamedi a.s. O Resulallah, dëshprimi na e nxjerrë, para më në. Pastaj thotë, nga se së të she e dëshprimi vetëm se kalon, po se ta dëgjon të Muhamedi a.s. do t'i thoshtë se kjo shirk i madhë, vëzni. Si kur t'i shikë të Muhamedi a.s. këta njerës, Qushmëra, po këta pe lavdojnë më pejgamberin a.s. Këta pe dojnë më pejgamberin a.s. Qush? Po e dojnë, po jo në rrugën e duhur. Edhe të krishterët pretendojnë se e dojnë Isa unë a.s. Po i bëjnë shirkë Allah s.w.t. Do të dënohën të Allah s.w.t. Thot, a është ai që i përgjigjet nevojtarit të mjerit kur ai e thërët duke a larguar të keshën suratul Naml ajeti gjatë të ty? Po ashtu Muhamedit a.s. Gjithashtu e urdhëron Muhamedit alayhiselam ti thot njerëzimit un nuk kam në dorë që t'ju largoj dëmin e as të sjell dobi. Kush? Muhamedi alayhiselam. Thjesht Muhamedi alayhiselam është përcjellës i mesazhit prej Allahut tek Muhamedi alayhiselam, më thon tek njerëzit, do thon nëpërmjet Xhibrilit alayhiselam. Muhamedi alayhiselam thot kur të lëpsh kërkosh, kërko prej Allahut. Kur të kërkon ndihmë, thot kërko prej Allahut, hadithi është i vërtetë transmeton Tirmidhiu. Në shumë me vlyde, Muhamedi a.s. ngritet më tepër se sa që duhet. Bile, është një kohë ku ngritet në këmbë. Apo ngritet në këmbë dhe thonë që po vjen shpirti Muhamedi a.s. Muhamedi a.s. ka vdek, kishte qenë gjallë, Muhamedi a.s. s'ka pas qef mjë qunë kohë.
E ti për zdek mi piqosh në kohë Muhamedit a.s. Dërsa aj nuk ka pas qef një qu në këmë. Për atë arsye dhe Muhamedi a.s. ka thonë, thotë mos më lavdëroni, qysh e lavdërojnë krishterët Isaun a.s. Po thuni Abdullah dhe Rasulullah. Do më thonë robi Allah dhe i dërgumi i ti. Në disa me vlyte përmendet Allah Gjeleshanehu e ka kryuar Muhamedin a.s. nga drita e ti, thonë. Nga nuri, apo, nga nuri është kryuar, janë kryuar me lajket, apo, thotë Allah subhanahu wa ta'ala, thuaj, unë jam vetëm njëri, sikur se edhe ju, mua më shpallët se vetëm një zotë është zotë juaj, ndërsa Muhamedi a.s. është kryuar nga dy prinder dhe është njëri i cili dallohet me shpallje. Është njëri, është krijes njëri, që çka është kryuar prej prindit, prej babes edhe prej nonës, apo, ndërsa Isa a.s. është Ruhullah, apo shpirti i Allahut subhanahu wa ta'ala, që është fryrë, dhe thot Mërjemës, edhe është krijuar, dhe thot Isa a.s. pa babë. Ndërsa Muhamedi a.s. në përmjet babës edhe nonës. Gjithashtu në këto me vlyte thuhet se Allah azbëgjel ka krijuar botën për shkak të Muhamedit a.s. Me qëto fjallë vlazni, botë sebep që njerëzit më fut në shirkë. Apo nuk du të në thonë për hirtë Muhamedit a.s. e ka kriju këtë tokë. Atëherë edhe na kur bëjmë dua me bo për hirtë Muhamedit a.s. më jep këtë dhe këtë. Kjo nuk lejohet në dinin e Allahut subhanehu ve teala. Thot Allahu azza wajel, "Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa li'abudun", dhe nuk u krijova gjinët dhe njerëzit për vetë se të më adhurojnë mua. Do të thonë kjo është qëllimi i krijimit të gjinëve dhe njerëzve. Pika 4, në shumë vende gjatë kremtimit me vlytit po ashtu kemi përzierje të burrave edhe grave. Unë pata pa një video më herët disa sufi që i bënin do dhikre, i kanë ata dhikret, apo ziqret, apo qka si quhen, edhe erdhë një reporter edhe pepyt ashat shehin e tynve, thasë kemi pa, tha në të kaluarën që ka pas përzime me zburave dhe grave, thutin rokjen me nej koncertjen, edhe ta shehi pithot tash kësaj reporteres, pithot, jo, thot, këtu ka nërë ruhani me shpirë këta, nuk e qenë mendën nepsh, ota me një aspekt. Dhe mundë me përzi. Kjo i bje të bën zina, apo bën diçka edhe mëse bën me një jetë të zinas. Qëllimi është i mirë. Pasuria që argjohet në këto kremtime të pa nevojshme, kalon shuma maramence. Apo, edhe e pasurin e shkatron, apo pasurin e dëmton, edhe e dyta qëfar ki më katë të ka Allah subhanahu wa ta'ala. Para mëno, edhe në këtë dynjoj e humbës, në pasuni, po edhe e dyta morësht më katë të ka Allah subhanahu wa ta'ala. Si disa që thonë, mi regullu vorën, apo tanë mi bo me ato, këtë dihën, ato mërmirat e senet, jep para, i hargjën parët, edhe plus qëfar, nuk fiton kurjo asë këtu, asë në botën tjetër, edhe qëfar, edhe merë më katë të ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndërsa, jep mërë sadako në emën të babës apo të nënes, qëto të pasunia? A më thonë, dy se vape i ki, tri. Para mendo, nëse jep ti një sadako për prindin tonë, kur të vdes, vdic prindje dhe jep sadako në emër të ti. Në njo të të qëto të pasunia? Njo, të kthejet, alo ma shumë se sa që e ki pas. E dyta kish përblim botën tjetër, edhe e treta kash përblim për babën tonë. Tri sene për fitan. S'po hup kërgjo, ndërsa këtu po hump. Që të dyjet, pi hump. Kohën që argjen njerëzit duke bërë zbukurime në disa raste ka të i kaluar dhe namazet, gjithë të cilën e kam parë me sytë e mi. E si do mos për shamëll në për gjamia që bënë zbukurimet e te për ta nuk është mirë, apo nuk është mirë, bile, jenë disa gjamia, subhana la kurti, sikur në teqe me i. Që si në gjyrë, diqysh e kanë në gjyrë si të rëndë e kanë, sytë nuk ishë mi qilë. Gjamia du të më konë të barë, du të mos me qenë shumë me vizatime. Konë që tërhe kur ti ishti mranda. Ka gjamia këtu që i kanë bo, edhe ku ti ishë mranda, si në teqe me i. Kjo nuk është e mirë. Êshtë bërë tradit të ngritë njerëzit në fund të me vlytit, e thamë këto nga se besojnë disa, se në këtë rast prezenton Muhamedi a.s. dhe kjo është gënjeshtër e kulluar. Nuk vjen Muhamedi a.s. Muhamedi a.s. ka shku në bërza, ka shku në jetën e varezëve. Allah i ka thonë, inë në ke me jitë, wa inë në hum me jitunë. Ti e i vdekur dhe ata du t'jen të vdekur, edhe kry punët, kullu nefsin dhe i katul maut, gjdo
shpirt do të shioj vdekjen, do të shioj vdekjen, s'ka, krypuna. Isa a.s. është ngrit, apo, para kiametit do të vjen, dhe do të thënë kryqin edhe derin, edhe krishtar do të pranojnë pas të islamin, edhe kaq. Dërsa pejgamber tjerë nuk kanë më këthy më në këtë botë. A ka me pas pejgamber të rejshëm? Nuk diskutuot. Ka me pas bitrë dhe pejgamber. Pejgamberi ma i rejshëm i fundit cili është Dejjali, i cili ka me shpallë vetën edhe Zot, edhe kam i mashtru njerëzit. Për atë ashtu e kanë thonë ulemaja që kur ta shihni Dejjalin, Muhamedi a.s., mos shkoni te kaj, mos shkoni, sepse njeriu i fuqishëm besimin e ti, mundët mund diku prej mashtrimeve të ti. Se zemra është e dopt o vlazni. Ja mu kallib el kulub, thebit kalbi ala dinik, orët u lusi zemrave, për qëndroma, zemrën time në dinin tëndë. Pse? So shrotullu si zemrëve allozëve gjerë. Në moment mundet me ndryshu zemrë. Sot je besimtar, nesër kjafir mundesh më bo. Sot je pasu si sunetit, nesër bidat gjimu ish më bo. Më dhënë duhet me pas kujdes, me rujt menhegjin tëndë. Me rujt dinin edhe sunetin, islamin edhe sunetin tëndë. Për atë arsye dhe djetarët e kanë komentua dhe kanë thonë, puna e Dejjalit është sikur e disa bidat gjimve apo njerëzve devijuar, që nuk të lejohet me shku me marrë ders sepse ndikohësh. Se të folin njëherë me sunet për me tafru, apo kupton, se e din se kush je ti, apo të folin me sunet, ah, që më dhe kjo me sunet, mashallah, deri sa ta fut virusin e kata katole. Ta fut virusin, shtot dashuria, ndajti, hupët uelaja dhe beraja, dashuria dhe urejtja për hirtë Allah, subhanahu wa taala, edhe kryet puna, më nuk ishe gabimet tek, Hoxha që ti e donë, apo, më dhonë, na e dojmë, hoxha lartë, shujukët, selefi i dojmë, mirë, po nuk i pasojmë në gabime, apo, nuk i pasojmë në gabime, une para njove, në ratë kocë, që fulla, u bo një debat për Sejt Kutbin, Rahimullahu Teala, në për Facebook, i kini po, apo, o së pëtë të mërë vlaun e ty, së pëtë ta imponej, me bo bidat gjia, po, këpëton, së pëtë ta imponej, po, thjesht qëto gabime që i ka mos i marë, thuj që gabime në qëto. Jo, ai nuk thot kështu, se menhegjin e ti e ka. Qysh me thonë unë që të si marë? Me njëgjën e ti e konë. Se që u themini pytet, thot jemi ndo vlaznit, jo dikush me bon bidat gjithë Sejt Kutbit, dikush s'pe bon, qa me bon? A qështu e kene punën a? Qitë një fjallë të Sejt Kutbit në peshorën në shëriatit, o do në krypuna. Mëse e më përna. Se së një bëjsh këtë njerëzit ti me thonë, o bidat gjithë, filoni as o bidat gjithë. Së një bëjsh. Ndërsa fjallët e ti, nuk dojnë se menhegjin e ti e kanë, që të është problemi. Bile menhegjin para pendimit, se jo masi që është pendu. Kjo është ajë rëziku i madhë. Transmetohet nga Anes ibn Maliku, Rahimullahu Teala, i cili thot, nuk ka pasur person më të dashur të këta sahabët se Muhamedi a.s. Mirë po thot, kur e kanë parë, nuk ju kanë ngritur nga se kanë ditur se një gjithë të tjilë e urrejt. E urrejt, Muhamedi a.s. e ka urrejt, që bile, subhanallah, kur ka ardhë beduini, kur e ka pas, ka mujtë me ditë cilin o pejgamberi, a.s. Asë nuk është ngrit dikon, si mbretëri që ngritën, me ditë që filoni është, këtë me rrën. Edhe pse lejohet, që me ditë kush është. Më thonë, paramendojnë qëfar gjendje ka qenë, edhe aqë ka qenë modest. Apo, edhe pse nuk ka të keqë, për shamëll, mu ditë, thëjnë ulemaja, mu ditë që filoni është hoqë, që mi adhon një pozit, apo, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, do thot, gradoni, thot, të mirët tuaj, apo ata që cilët kanë pozit, gradoni, për shamë vlazni që tu, a jemi që tu tash, edhe tash po vjen që tash një shejh, këtë qëmi për me taku, takojmë, jalshem vendin, apo kojë djune, e marim këto e, nuk e lomat, edhe kjo nuk ka asni problem, sepse vetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që gradoni njerëzit në bas të pozitës që i kanë. Mirë po, ajo që ndaluot në ngritja, kur vjen një person, më ngrit qëto dhe me post që filoni, më ngrit. Kjo është rëzik. Por nëse vjen mysafir të azon vlazni, po vjen mysafir, po qohët i zotë i shpis, edhe pjalshon vendin, apo po qohën i ju për mjalshu vendin, kjo nuk hinë të kadithi që ndaluot më që dhe tëtë, më që personit. Disa thonë se në me vlyt e ledzojmë biografin e Muhamedit, kretojnë, apo? E le dhëmë biografinë e Muhamedit a.s. Le bëjmë qëmë salavate, bëjmë dua, që këtë keqë e këto senet mire në zëvanë Allah.
Po u mërë s'ka të keqë, edhe unë të thamë, po pse vja cakton ditën, qatë ditë kur ka vdekëll, qatë ditë kur ka lindë, qaj e ditë është. Thënë historian se ka hilaf këtu, qaj e ditë kur ka vdekë, Rabiul Awwal ka vdekë. E ti tash apja feston lindjen a vdekjen. Sa aty edhe lindja dhe vdekje është. Më dhonë, caktimi kësaj gjeje nevojitet argumente shtesë. Nevojitet argumente shtesë. Në mirë, ti pëthu, mund me thonë, dikur është ahoj, ti pëthu që nuk lejohet caktimi për një ibadet të caktuar. Vlazni, që kjo unë që pejap që tash, a është ibadet? Ibadet është, adhurim është. Ma adhuru Allah, pa adhurim Allah së përën tanë në përbjet ledzimit, apo? Sepse kërkimi dijes është adhurim. E ti ho që e mon të morteve, a ki caktu? Po, e kom caktu. Qa me bo, qysh mi këtë i përgjegje? Qa po thoni? Gjdo herë të morten, e shkruj atë në grup, tap, e shku në Ibrahimi, e shku në Avnia, të morten mas akshomit gjdo ditë që të dotë. Ti a thoi që zbën me caktu? Qysh mi a botash? Qysh mi a lidh punën kësa Ibrahim? Për shkak të orarit dhe një jeti nuk është që ndërlidhët me një jetin e adhurimit, po me një jetin e kohës. A kuptove? Se një onë që shtot e futin një dyshim maherat shtot që postesha une që duhet që sa dhe që thot apo kretu le moja, thonë, për me bo një ibadet nevojit, për me caktu një ko për ibadet nevojitet argument, apo me thonë që qëtë ko duhet me bo, apo? E, po mirë, tha ti të shtunën nëse gjdo të shtunë, apo gjdo të dilën nëse shkon ti nonën apo babën me e vizitu. Ti po të cakton edhe plus, po të pyt, aj po të të më komente, vizita e nonës edhe babës, a është i badet? O, i badet shumë i madhë, bile. E tash, qyshmija bo, tash, ti e ki caktu shdo dilë, shdo e ofë, shkesh dilëve. I thash, i shkryta, thash, që kjo, që kjo caktim, për qka është? Po tha, s'kom kose, jom të punu. Krypune. A po thush që dilën është ma mirë me shku? Jo, s'po thot. Krypune. E te, që pëbën me vlydin, biografin, që pëbën Rabiul Awwal, po thush është ma mirë. Që qëtash për spjegojmë biografin? Vidin tjetër e spjegojmë në shkurt. Vidin tjetër një vjetor. Pse pash për caktonë Rabiul Awwal? Pse është? Ditlindja. Për hirë të ditlindjes. E që kjo fjola për hirë të ditlindjes, që kjo nevojitet argument. Që kjo nevojitet argument, me ndo qështjen e kohës së dynjos, apo edhe me thonë që kjo është ma mirë. E për me thonë që kjo është ma mirë, nevojitet argumenti. Dërsa për kohën e dynjos, një jeti është për dynjo, nuk kom kohëne, për vetë se që të ku. Ndohet, atër kjo nuk ka asë një problem. Pjo kalëzhe një rast, ishte në Arabin Saudite java e Muhammed ibn Abdul Wahabit. Jënë mledhë kretu le moja, edhe e kanë bosi java Muhammed ibn Abdul Wahabit, diku 4-5 ditë seminar kanë majtë. Për mi hek dushimin dhe Muhammed ibn Abdul Wahabit, dhe abizmi, pëdini më këto kretë, edhe tash me zi kanë pritë këta, me thonë, ju, me vlydin për ndaloni, këta kanë caktu, vlo, për nuk bodaj një zdo vjetë në qatë ku. Pëpëm, që përshamot se sot erdhë që i tazom, edhe vlaznive ju shkrym, 5 ditë kemi seminar vlazni. Qa ko, java e Shekë Albanit, që kënë zonë si Shekë Albanit. Qa ko të keqe, kjo s'ko të keqe. Vitin tjetër, a pëpëm në atë njëtën dot? Jo s'pe bëjmë, u krypuna, u zgjithë qështje, apo? Ndërsa ju po e boni, me një kohë të caktuar, edhe gjdo vjetë dhe e rinë kjamet. Nuk jeni duke e ndryshu. Në shumë rast, ata që e kërmëtojnë me vlydin në betën deri në mesnat, ashtu që i kalonë edhe namazi sabaut, me gjemat, ose kalonë namazi në përgjithsi. A, mashallah, i badet madhë përbanë. Edhe haram pëjnë aty, edhe kënej pëjnë dy harama. Apo, nuk është shambull për neve ajo që është që bëjnë shumica njerëzve në për me vlydin nga sa Allah subhanahu teala thot, në qofë se u bindë shumicës në tokë, thot, ata do të largohen ty nga rruga e Allahut. Nësa Hudhejfi radiallahu anhu, thot, çdo bidat është humbje, edhe pse njerëzit e shohin si të mirë. Shumica njerëzve e shohin si të mirë, e ti pëthu bidat, në keni lodhë mojë, gjitha sen bidat. Ski argument, dhe lojmë, kur ki argument, bujrëm, edhe pse njerëzit e shohin si të mirë, ajo është bidat, u krypuna. Pasta i thot, Hasan el Basri u thot, ehli suneti kanë qenë pakis në të kaluarën dhe do t'jenë pakis në të ardhmen. Ata janë të cilët nuk shkuan me pasusit e luksit në lukset e tyre.
asë mësë pasuësit e bidateve në bidatet e tyre, bën sabër në sunetin e tyre, deri sa e takuan Allahun të tilë, bëhëni edhe ju derin takimin e radhës, si e duam Allahun Azza wa Jalla dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, subhaneke Allahumma, wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahu ju shpëbleft.